Pas malis në mbrojtje të prokurores së SPAK Doloreza Musabelli, policia ka marrë në ruajtje edhe një tjetër prokurore. Merita Selimi, magistrate në Lush, një shpersoni dytë që uniformat blu, kanë marrë në mbrojtje, duke e shoqëruar me masa shtesë për të siguruar jetën e saj dhe të familjarve. Sikundër dhe në rastin e Musabelliut, edhe emri ish prokurores së Lushnjës, doli nga dëshmie bashkëpunëtorit të drejtësisë Artan Tafani, që deklaronte se ishin në shënjestër të grupit të Lajert Haxhiut dhe që mund të ekzekutoheshin prej tyre. Në këshillin e lartë të prokurorisë mes ditën e së hënës u zhvillua një takim me skrerëve më të lartë institucioneve ligjzbatuese. Gjatë takimit morën pjesë kreu i SPAK Altin Dumani, ministri i Brendshëm Taulan Balla, kreu i policisë së shtetit Muhammed Rumbullaku, si dhe prokurori i Elbasanit Kreshni Kajazi dhe drejtuesi gardës së Republikës Gramo Sako. Ministri Balla garantoi sigurinë e prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe paralajmëroi ndryshime në komisionin që do të vendosë mbrojtjen për magjistratët. Ne do të ftojmë edhe drejtuesen e Shishit për të pasur informacion dhe po ashtu kemi marrë vendimin që në komisionin që vlerëson nevojat për sigurin e prokurorve apo të gjyqtarve, nuk do tjetë më një përfajsus i ministrit të brëndshëm apo një përfajsus i drejtorit përgjithshëm, por do tjetë ministri brëndshëm dhe drejtori përgjithshëm. Kreu i këshillit të lartë të prokurorisë Alfred Balla tha se do të garantohet siguri për çdo prokuror e gjyqtar në sistem. Çdo prokuror që ndjen veten të riskuar, të rrezikuar, qoftë fizikisht, personalisht, apo edhe për familjarët e tyre, kanë të drejtë të drejtohen në këtij komisioni. Artan Tafani u arrestua si i dyshuar për grabitjen e 30.000 eurove në një pikë të këmbimit valutor në Tiranë, por dëshmia e tij zbardhi 19 krime, 6 prej të cilave vrasje, të ndodhura në vendin tonë në Greqi. Pas deklarimeve të tij u arrestuan 12 persona dhe 4 të tjerë. Vijojnë ende të jenë në kërkim. Një prej të arrestuarve është Klea Gjata, me të cilën Lajert Haxhiu kishte lidhje dhe me kërkesë të prokurorisë së Elbasanit u sekuestrua celulari i kësaj të fundit për të zbuluar nëse bisedat e saj dhe të Haxhiut, që ndodhet në burg Njanin, mund të ndihmojnë hetuesit në zbardhjen e ngjarjeve të tjera kriminale. Në sekuestro të res, i është vënë një automjet, të cilin Gjata e kishte të regjistruar në emër të nënës së saj.